Zotëri Rashiti, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje gjithë. Tashmë janë bërë publike listat e kandidatëve me cilët partitë politike në Kosovë do të garojnë në zgjedhjet e 14 të shkurtit. Çfarë ka diçka për t'u veçuar nga listat e kandidatëve të zgjedhjeve të tjera, diçka pozitive apo diçka që ka pësuar regres? Ligjërisht do të kemi pak sfidë deri në certifikimin e tyre, kandidatëve, do miratimin e listave, sepse me vendimin e fundit gjykatës kushtetuese kërkohet një verifikim më i thukët dhe Këshilli Qendror Zgjedhor do të jetë i detyruar që në pikëpritje ta implementojë vendimin e gjykatës kushtetuese. Tre kandidatë ballafaqohen sigurisht me procedura ligjore, ankesa, çakesa kështu me radhë, e cila dhe mund të vonoj pak procesin e mbylljes së listave, miratimit të listave. Në aspektin tjetër politik, partitë politike po bëjnë përpjekje të mëdha të arrijnë të jenë më atraktive, të integrojnë sa më shumë njerëz që më është e mundur. Po ne duhet të kuptojmë kontekstin e Kosovës së vogël me 1.8 milion banor dhe me 5-6 subjekte të mëdha politike, të cilat me të vërtetë bëjnë përpjekje që të jenë atraktive dhe të ftojnë njerëz sa më shumë. Po në fund lista përfundon me 20-30 kandidat kredibil, si cili subjekt që i sjellet e tjera është vetëm sa për të plotësuar listën. Kjo ka ndodhur edhe zgjedhjet e kaluara, po ndodh edhe tani për faktin që partitë politike mbeten pak atraktive për pjesën e më të madhe të shoqërisë, për ekspertët, për intelektualet, të cilat kanë krijuar një distancë politike me to dhe distancë bashkëpunimi. Megjithatë, duhet të jemi mirënjohës për subjektet politike që përkundër imazhit të tyre të cenuar, bëjnë përpjekje që sa më shumë të afrojnë njerëz për aq sa është e mundur në kuadër të qëndrimeve të tyre rigjidje sa i përket marrëdhënieve politike me njëri tjetrin. Dhe kjo ndoshta edhe ka ndikuar kryesisht që njerëz intelektual elita të jenë pak të distancuara. Por kemi parë analist, njerëz të medias që janë afruar shumë tek partitë politike dhe nga ana tjetër kemi parë personalitete që kanë marrë pjesë në luftë, kemi parë persona që gjatë luftës kanë qenë viktima të dhunës, që janë futur në lista. Kjo e fundit ka impakt nga dërgimi në Hag i ish komandantëve të UÇK-s, zgjoj një ndërgjegje të madhe, risodhin në vëmendje luftën dhe çfarë ka ndodhur në Kosovë? E para ne çdo ditë po harrojmë dhe shumë shpejt e kemi harruar traumën që do të sjell largimi nga skena në formë të tillë i komandantëve të luftës së UÇK-s për të gjykuar në një proces i cili do të marrë 10-15 vite, i cili do të cënojë shumë mirëqenien, subjektivitetin ndërkombëtar, imazhin ndërkombëtar të Kosovës. E dyta ka të bëjë, shiko, në skenën politike në Kosovë kemi pas vazhdimisht integrime. Çdo zgjedhje ka pas integrime të emrave eminent të shoqërisë civile, media, se kështu me radhë. Dhe duhet ta themi troç që mos kishin qenë ata subjektet politike apo skena politike, do të kishin qenë edhe shumë më të varfëra se sa çfarë janë. Dhe ky është e fati i Kosovës me një rini ende në rritje dhe të zhvilluar dhe me një numër më të madh të subjekteve politike se ato që shohim në rajon dhe do të shohim zgjedhje pas zgjedhje integrime të tilla të cilat i japin një farforme edhe sa do pak shpresë për kundër zhvillime politike që ndodhen. Integrimet çfarë janë bërë kohëve të fundit, vasfia e të tjerat janë kryesisht për të arritur betejën politike ose çështjen e Kosovës në raport me të kaluarën, sepse ky është hendeku kryesor i Kosovës që nuk e ka zgjidhur problemet e të kaluarës ende. Dhe e dyta, natyrisht subjektet politike po bëjnë përpjekje që të integrojnë, të përafrojnë çdo personalitet që është e mundur dhe cili mund të krijojë një imazh më të mirë të popullata, cili mund të jetë më i përafërt me qëndrimin gjithë përfshirës të popullatës në raport me të kaluarën. Dhe ky hendek i të kaluarës mbetet. Megjithatë, pjesa më e madhe e votuesve, të cilët janë të ri,
edhe nuk janë shumë të brengosur me të kaluar dhe janë duke menduar për opsione politike të cilat e përfaqësojnë gjeneratën e tyre dhe pak janë të lidhur me emrat të përcaktuar të kaluar, qoftë edhe me të komandantëve, qoftë edhe me të viktimave, e që me një situatë ku problemet e të kaluarës nuk janë të zgjidhura, ndoshta edhe të arrijë hendekun shoqëror në Kosovë. Një nga personalitetet që pret të certifikohet nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është edhe Albin Kurti. Ka shumë pikpyetje nëse ai do të jetë apo jo në garën për deputet, por kjo nuk e ka ndaluar atë që të kryesoj listën e kandidatëve të vetëvendosjes të paktën në depozitimin që është bërë në KQZ. Në rast se Albin Kurti nuk lejohet të kandidojë për shkak të vendimit të gjykatës kushtetuese, do të jetë Vjosa Osmani që do të kryesoj listën e kandidatëve të vetëvendosjes? E cila është renditur e dyta? Po, edhe unë u befasova nga radhitja e tillë, duke ditur se mund të ketë një procedurë ligjore, ndoshta zoti Kurti do t'i ankohet Komisionit të Ankesave, Gjykatës Supreme, e kështu me radhë. Dhe në fund mund të përfundoj lehtë zonja Osmani Barca e listës së vetëvendosjes, se tillë natyrisht ata të dy do të jenë së bashku në fushat dhe sigurisht do të jenë së bashku edhe në procesin e formimit të qeverisë. Nuk ka prerogativa ligjore që pengojnë zotin Kurti, ndryshe nga kjo që pa me ligjin për zgjedhjet për të qenë bartës i qeverisë, për të emëruar në pozita të larta politike, dhe nuk po shoh që zoti Kurti apo vetëvendosja apo koalicion me Vjosën i ka brengos shumë fakti ky fakt ligjor për procesin e formimit të qeverisë dhe fushatës. Kështu që mund të shohim një Vjosa formalisht bartëse të listës, por një tandem në fushatë. Po, sa normale është kjo për një parti si vetëvendosja që një person tjetër që vjen në listë, vjen nga një parti tjetër ta drejtojë listën zgjedhore dhe pyetja e dytë, një analiste njerë në bisedë me ne tha që Albin Kurti e ka shumë problem me numrin 2 të partisë, nuk le numër 2. A është kjo arsyeja që ndoshta Konjufca është renditur i treti, duke ditur situatën si është? Tani për faktin që për shkak pandemisë edhe nuk kemi mund të komunikojmë në detaje me subjektet politike në këtë formë dhe planet e tyre, por lista e vetëvendosjes nga perspektiva për të fituar zgjedhjet është më e madhe se lista e numrave. Natyrisht në vetëvendosje Albin Kurti ka njerëz të tij, Glaukun e të tjerë. Mbetet pa kontestueshëm lideri, pa kontestuar në subjektin e tij politik. Po kjo është qasje edhe forme leadershipit që ka krijuar ai. Ka gjetë mbështetje për të integruar zonjën Osmani në listën e përbashkët, edhe nga brenda. Kjo është edhe për dhënë një imazh të votuesit se duam të bashkëpunojmë me të tjerët, së paku me Vjosën, por integrimi i Vjosës në listën, integrimi i plot në listën e vetëvendosjes, qoftë edhe për qenë bartë e listës, do të bëjë të pamundësh do bashkëpunim me ndonjë frymë të LDK-s pas zgjedhjeve, nëse ligjja vetëvendosje ka nevojë. Po do të jetë edhe vështirë edhe për të ndërtuar marrëdhënie me subjekte tjera për të bërë numrat për presidentin. Sfidat e vërteta do të vinë pas zgjedhjeve për faktin që të gjitha institucionet dhe pozitat e larta do të jenë vakante dhe do të duhen kalkulime politike për të bërë qeverinë dhe për të votat për të zgjedhur president. Për qëndruar ke presidenti dhe pyetja e fundit, në këto zgjedhje për herë të parë kemi edhe 2 kandidat për president të nominuar. Kemi zotin Haradinaj nga Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës, që shkon jo si kandidat për kryeministër, por si kandidat për president. Nga ana tjetër kemi edhe Vjosa Osmanin, që është deklaruar nga zoti Kurti si kandidat për president. A do ta vështirësoj kjo një marrëveshje pas zgjedhore për zgjedhjen e presidentit? Kjo është e pazakontë. Në zgjedhjet e përgjithshme të Kosovës nuk ka ndodhur ndonjëherë ashtu.
përveç në kohën e presidentit Rugova që dije mirë fille që ai nuk do të bëj asnjëherë bartësi ekzekutivit dhe do të mbetej president i vendit. Është e pazakontë dhe do të ketë dhe vështirë se do të sjellë ndonjë formë ose mirëkuptim të votuesit, sepse votuesit do të dalin dhe të zgjedhin njerëzit dhe kandidatët për parlament. Dhe zgjedhja e presidentit do të varet nga sigurimi i korumit prej 80 votash në kuvend, spaku brenda 60 ditësh pas konstituimit të kuvendit. Kështu që janë kalkulime ose prezentime në një farë forme jo të qarta për votuesin dhe jo të denjta për faktin që zgjedhjet janë parlamentare dhe kryesisht betejë bëhet për sigurin shumicës parlamentare. Tek kur të vijë konstituimi i kuvendit do të shohim kush do të ketë mundësitë më të mëdha kush më pak, po çdo herë si çdo situatë këtyre viteve të fundit pas luftës ka treguar që ka pas befasi në marrëveshjet politike. Dhe kur të shohim numrat e saktë të gjitha subjekteve politike, do të të kalkulojmë se kush do të ketë gjasat më të mëdha për të bërë president dhe çfarë marrëveshjes politike mund të parashikohet. Zotëri Rashiti, faleminderit shumë që ishe në këtë mëngjes me ne. Ditë të mbar. Kënaqësi.